Shikues të nderuar, përshëndetje, ju flas drejt për drejtë nga studio numër 1 televizionit, pra studio emisione frontal me shumë informacione që kanë përgatitur gazetarët tanë mirë, po edhe me biseda në studio. Biznesmeni Redvan Muharremi sot është intervistuar nga Prokuria Speciale e Kosovës në cilësinë e të pandehurit. Ai është marrë në pyetje për shkak të rezervave shtetërore dhe në pjesën e të dytë të emisionit frontal do të flasim me Mahmut Halimin, avokatin e Redvan Muharremit. Ndërkohë në pjesën e parë të emisionit frontal do të flasim me një avokat tjetër dhe me disa dyshime për keqpërdorimet që janë bërë. Pra fjala është për një keqpërdorim që dyshohet që ka bërë Gania Kupi, ndërkohë është denoncuar për 7 vepra penale nga ish bashkëpunëtorja e saj. Dhe për këtë arsye në studion e emisionit frontal unë kam Besim Osmanin që është avokat i Majlinda Bregasit. Do të kemi edhe shumë informacione, por para se gjithash titujt kryesor. Një grua është plagosur në Prishtinë, dyshohet se u qeullua aksidentalisht nga i biri i saj Polec. Biznesmeni Redvan Muharremi intervistohet nga Prokuria Speciale në cilësinë e të pandehurit, akuzohet për blerje të kundërligjshme. Pasi denoncoi për 7 vepra penale, këshilltari me PJD-s Gania Kupi ankohet në ishk bashkëpunëtorën. Qytetarët në veri të Kosovës janë duke marrë paralajmërime për ndërprerjen e energjisë elektrike për shkak të borxheve. Emisionin frontal nisim me lajmin e fundit. Një grua është plagosur sot në mesditë në rrugën Mukadezi Lika në Prishtinë. Këtë lajm e ka konfirmuar për televizionin të shtatë zëdhënësja e policisë Flora Ahmeti. Gjithë kjo ngjarje dyshohet se u shkaktua nga një zyrtar policor i cili raportohet se e ka qelluar me armë aksidentalisht nënën e tij. Bazuar pra në informacionet e para, incidenti dyshohet se ka ndodhur aksidentalisht. Zëdhënësja Ahmeti bëret e ditur se lënduara është dërguar për tretman mjekësor në ÇKK. E plagosura si pas raportimeve ndodhë në gjendje të rëndë të sa po vazhdojnë trajtimin në spital. Ndërsa më të marrë informacionin në vendin e ngjarjes janë dalë ekipet policore të cilët i kanë marrë të gjitha veprimet të nevojshme. Veprime mori edhe Inspektorati Policor i Kosovës të cilët përmes një komunikate për media kanë bërë të ditur se i dyshuari është shoqëruar në IPK. Incidente ka pasur edhe në veriun e Kosovës, sigurisht jo të kësaj natyre, mirë po incidente tjera, mirë po është edhe një problem me të cilën tash po përballen banorët atje, për shkak se janë mësuar për vite të tëra për të mos e paguar rrymën, kurse tash janë të detyruar që ta bëjnë një gjë të tillë. Mirë po, siç duket, ata po pritojnë ta paguajnë rrymën pra elektrike, ndërkohë po kërcënohen se do të shkyqen. Njësorët elektriki vendosen gati në gjdo cep të veriut të Kosovës, e që nga një janari këtë viti, rryma filloj të faturohet qytetarëve të gjitha komuniteteve në këtë pjesë të Republikës nga kompania serbe Elektro Sever. Mirë po jo të gjithë nga ta ju përgjigjen pozitivisht marrëveshjes së arritur mes dy shteteve për pagesin për energjin që shpenzojnë. Prandaj në shtëpit e lokalet e tyre po pranojnë paralajmërime për ndërprerje të energjisë elektrike për shkak të borxheve të papaguara. Megjithatë, asamblisti Betim Osmani nga Mitrovica e Veriut nuk i fajson qytetarët, pasi disa nga faturat janë teje të larta. Shumica e qytetarëve që unë kom nejt me ta, në ta shtëpjë do të shumë se përvinë dikujna, po të kazoj drejt, dikujna përvinë 6-7 euro, ajde që 20 euro, po dikujna përvinë 250 euro dhe 200 euro, në sezon të verës me tarë, 200 euro nuk është normal e diqka. Kjo len hapsirë, se tashtë kjo len hapsirë për me dyshu që diqka nuk është regull. Për me te për kompania në fjallë është krejtësisht jo transparente edhe me qytetarët, përvec se me zyrtarët komunal. Osmani fajson pushtetin lokal atje, por edhe qëndrorin për mos interesim në këtë qështje. Po institucionet tona qëndrore do të mi marë se në të ndorë, që se është firmë jo legjitime edhe e dyshume, atëherë duhet ose me shuhu edhe me qitë konkurs me erdi kujtë jetër, ose këto që është me mbështet edhe me shtinë sistem komplet verion, se problemet këto të ashtë i vazhdojnë që qëta edhe te do përdojnë jënë lejmu që këme pasë në tërbërje të rrimës. Të ashtë i kush më jënëjtë gati aty në qytetarëve që nuk kanë leju këtë kompani me bo instalimin ose me bo legjimin e orve,
Kush milionet gote aty në qytetore, kur ata kryen veti, kanë dole dhe i kanë pengu këtë kompani. Elektro Severi nuk ju përgjigja pyetjeve të televizionit të shtot këtë të pram të lidhur me paralajmrimet që i dërguan të katat që nuk paguan rrymën. Për veriun e Kosovës ka folur edhe kryeministri i Republikës së Kosovës, Albin Kurti, i cili për 9 ditë të tëra ka qëndruar jashtë vendit, kurse sot është kthyer dhe ka shkuar drejt në Suarek për ta peruruar një qerdhje në këtë kohë fushate. Faleminderit shumë për këtë mikpritje kaq të ngrohtë në qytetin e bukur të Suarekës. Ndërtimi i kësaj qerdhje përfaqëson një hap tjetër përpara për kushtimin tonë për të ofruar arsimim cilësor dhe gjithë përfshirës që nuk e lë askë mbrapa. Nga vitet e para të jetës, atëherë kur zhvillimi është tejet i rëndësishëm. Shembulli më i mirë i suksesit e rezultateve që nuk mungoj kur ka bashkëpunim të komunitetit e të gjitha palëve në këtë rast. Natyrisht që është një ditë e bukur për fëmijët dhe prindrit, një ditë kur po përrojmë një qerdhe të re, një qendër të dijes së kujdesit për mbretërinë tonë. Sot po bëhet përrimi i objektit të më madh në Republikën e Kosovës, qerdha e fëmijëve në Suarek. Po i falendrojë qeveritë, po në fund dihet që po mbyll qeveria e kryeministit Albin Kurti. Faleminderit shumë kryeminist. E derisa kryeministri i Republikës së Kosovës Albin Kurti pra qëndroi në Suarek për të marrë pjesë në përurimin e kësaj qerdhe në këtë komunë, në anën tjetër para qeverisë së Kosovës, udhëheqjet nga Albin Kurti kanë protestuar mësimdhënësit nga vetia, të cilët nuk kanë marrë pagë. Madje në mesin e mësimdhënësve ka qenë edhe një amerikane. Shiu nuk është pengesë për të. Por ajo që po i shkakton vështirësi makfiret e zukës është mungesa e pagës në llogarinë e saj. Si kjo, edhe plot mësimdhënës të tjerë kaluan kilometra nga vitia në Prishtinë për të protestuar për paratë që su ekzekutuan ende. Po është jashtëzakonisht e keqe, e dëmshme dhe negative, tu e posë parasysh që na çdo ditë u thonë për mishkundjantin e punës edhe nuk mujna mu kona produktiv. Punën që e bojmë çdo ditë para nxënësve, të pas parasysh me pagat tona bojmë familje. Në mbështetje të mësimdhënësve ishin edhe drejtorët e shkollave, të cilët kërkuan përgjegjësi nga qeveria. Kjo do të tërket në ndërgjegjen e Ministrisë përkatëse dhe do ta kupton mirë rolin dhe misionin e vet për të cilin e kanë, për mësimdhënësit, pavarësisht fajt ka po i gjunë përmes mjetit të informimit, ato mësimdhënësve nuk i bën përshtypje. Të pranishëm ishin edhe nga këshilli i prendërve, të cilat kërkuan parandalimin e një situate që s'do të ishte e mirë për fëmijët e tyre. Gjendja materiale dhe emocionale për dorë të arsimit e reflektuar edhe të fëmijë tonë që procesi edukativ arsimor nuk mund të shvedohet të sotë nërmale, kur që gjendja është jo nërmale, pra ndaj kërkojmë nga qeveria, sepse ta zbatoj ligjen, sepse gjendja nuk është e mirë, mund me eskalum. E pikërisht kësaj që prindrit i druhen grevat, po paralajmërohen nga e hëna. Sigurisht se do të ketë. Ne sot kemi arë thash vetëm këta, për atjert jam të mbajtë mësimin, nuk ka humbje të mësimit, nuk ka humbje të orëve, por nga e hënja, kuvendit do të vendosë, nesë do të kemi një takim të jashtëzakonshëm me kuvendit. 55 protestuesve nga shoqatat sindikale të vitis në mbështetje u doli edhe amerikania Janet, e cila kishte punuar për një kohë në këtë komunë. Du me përkrat njerës që luftojnë për kushet më të mirë, rrogat më të mirë, sistemi arsimit më të mirë, më të ngritun, gjithmonë jam e këta, edhe sidomos me atat vitis. E si çdoherë më i zëshmi mes tyre nuk do të mungonte as kësaj radhe. Unë i mbretuan kolegët mirë në komuna, ose do kur shtemi unit, mobilizohemi. Flasim tash për Gane Jakupin, besoj që të gjithë e dini se për këtë bëhet fjalë për atë personin të cilin Ministria e Punëve të Jashtme e kishte paguar me një pagë pra prej më shumë se 7000 euro në muaj. Mirë, po këtu nuk është lajmi vetëm, sepse tashmë Gane Jakupi është denoncuar nga ish bashkëpunëtorja e tij për vepra të tjera penale. Gjatë një viti u angazhua në mision diplomatik. Gane Jakupi u bë i njohur për pagën e lartë për 7500 euro në muaj që merr nga buxheti i Kosovës. Nuk dihet çfarë pune ka bërë për t'i arsyetuar këto para për shkak të konfidencialitetit të kontratës, mirë po një ish bashkëpunëtor e tij së fundmi denoncohet të për disa keqpërdorime.
Majlinda Bregasin e ka denoncuar ish bashkëpunëtorin e saj Gani Jakupi në policinë e Kosovës, konkretisht në departamentin për krime ekonomike për 7 vepra penale dhe 14 prova, duke përfshirë transaksione, dokumente e komunikime. Shpërlarja parave, shmangja nga tatimi, mashtrimi, konflikti interesit, falsifikimi dokumente zyrtar janë veprat penale për të cilat Jakupi është denoncuar në krime ekonomike. Sipas Bregasit, ka dyshime se Gani Jakupi ka falsifikuar dokumente. Ekziston dyshim i bazuar se zotri Gani Jakupi në cilësinë e bashkëthemeluesit të OJQ-s i ka falsifikuar dokumentet e OJQ-s dhe të njëjtat i ka dorëzuar në institucione publike me rastin e aplikimit për projekte të caktuara dhe po ashtu dokumentet e falsifikuara i ka përdorur me rastin e nënshkrimit të kontratave me institucionet publike ku nga këto kontrata i dyshuari ka përfituar 10 mijëra euro. Tutje në denoncim thuhet se Jakupi ka shfrytzuar llogarin bankare të OJQ-s për të pranuar pagesa personale nga personat e tretë. Ekziston dyshim i bazuar se zotri Gani Jakupi, derisa ka qenë i angazhuar si këshilltar i jashtëm në Ministrinë e Kulturës, Rinisë dhe Sporteve, e ka përdorur OJQ-n për të nënshkruar kontratë me Ministrinë e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, si dhe ka pranuar pagesa nga MKRS-ja në shumën prej 10 mijëra euro. Të shtatë ka kontaktuar me Gani Jakupin, i cili tha se nuk është normale që një mikesh e tij të përgojojë nëpër media për të. Po i kam parë raportimet, por nuk kam marrë kurfar njoftimi zyrtar, prandaj edhe nuk po më duket e rëndit me i komentu. Është e pashmangshme me njoft, është mikesha me cilën e kam themelu OJQ-n. Nuk është njerëzore me e përgoju tash nëpër media. Nëse realisht ka probleme, këto janë në dorë të drejtësisë. Ish këshilltari jashtëm për çështje kulturore dhe mediatike në MPJD, Gani Jakupi shërbeu në këtë pozitë deri në qershor të këtij viti, ku u pagua në total 90.000 euro. Gani Jakupi ka thënë se nuk është mirë të merremi me të, po ne me gjatë kemi vendosur që ta shqellojmë edhe më shumë për shkak se ka qenë bashkëpunëtorja e tij ajo e cila e ka denoncuar për 7 vepra dhe unë në studion e emisionit frontal kam ftuar Besim Osmanin që është avokati i bashkëpunëtorës së Gani Jakupit, pra avokati i Majlinda Bregasit. Besim, mirë se erdhe. Faleminderit shumë që je pjesë e emisionit frontal. Uroj që nuk po dëgjohat shiu që po bjen, po kam përshtypjen që shikuesit na kuptojnë nëse dëgjojnë shiu, shumë mirë që po bjen shi, bërës që thojnë. Po, në fakt jemi në vjeshtë dhe është normale që botën në motin nuk është stabil dhe këto gjë janë të mëshme, si do që ti njemi këto për të dhënë të gjithë shpijim të në vëshmi lidhe me rasën të cilën edhe është ngritë në media. Sigurisht, a na tregon më shumë shikuesit patë mundësi ta dëgjojnë kronikën, mirë po ju jeni edhe më thellë se më dhani përfshirje në këtë, duke qenë se ju e mbroni klientën tuaj zonjën Bregasi. Po, në fakt për mendimin ton ekziston dyshimi se zotri Jakupi është përfshirë në veprime kriminale, të cilat janë të ndëshkueshme me dispozitat e kodit penal. Kemi disa prova, cilët e kemi depozitu pranë organe kompetente, dhe cilat shihet klarë që zotri Jakupi është përfshirë në veprime inkriminuese. Si që është ndërpastrimi parave, falsifikimi, mashtrimi subvencione, konflikt interesi të tjerë. A ne shpjegon më shumë këto 7 vepra me cilat ngarkohet, ju po i përmani, pastrim parash, fshi, falsifikim, po më detaje për të kuptuar dhe shikuesit, sepse ne po merrem me Gani Jakupin, shikuesit e njohin Gani Jakupin për shkak të angazhimit të tij nga Ministria e Punëve të Jashtme, mirë po nuk kemi ditur që ai paska qenë niku edhe në Ministrinë e Kulturës, më pas paska bashkëthemelu një organizatë, për më së cilës paska përfitu. Nga korrespondenca që është zhvilluar ndërmjet klientës sime, zonjës Bregasi dhe zotri Jakupi, shihet klarisht që zotri Jakupi është prezantuar dhe si shkëlltar jashtë në MKRS. E që rrjedhimisht i bie që krahas pozitës cilën e ka mbajtur si dobës me Ministrinë e Punëve të Jashtme, në fakt ka qenë angazhuar edhe si shkëlltar jashtë në MKRS. A njëkohësisht domosdoshmë në të dyjat, në dy institucione. Në fakt nga dokumentacioni, nga korrespondenca shihet klarisht sepse shqit kjo që zotri Jakupi ka mbajt edhe pozitën e këshiltarët të jashtëm në MKRS. Ndërsa kontrata si lobus me Ministrinë Punëve të Jashtme ka qenë akoma valide. E që rrjedhimisht i bie që kënë bëjmë me dy vende pune. Si të qitit, problemi është, nuk është tek Ministrinë Punëve të Jashtme, të kemi të kjo, problemi është tek pozitët tjetër që e mbanë.
Zotri Gania Upi, bashkë me Magjinda Bregasin, kanë themelu një institut. Po. Ka qenë kjo institut? Me çka është marrë? Ka qenë një institut, po ndaj cili është themelu për projekte të ndryshme, po ndaj ku vëmëtejë e saj është, apo e ti është definu në statutin e institutit. Majlinda dhe Ganiu njoftën në evente kulturore, ku Ganiu është ofru Majlindës, për me bashkunu, për projekte të ndryshme. Dhe Majlinda natyrisht nuk ka besu që zotri Ganiu është një përfitues ordinar, për faktin sepse i njëjti ka qenë një artist i superarrir. Pastaj ka qenë një person që ka jetuar në Evropë, ka jetuar, ka punuar në Itali, ka botuar në Itali. Pastaj çfarë po marrë në dorë? Kështu që natyrisht kështu që ka qenë, po më ka qenë pa kapshme për Majlindën që zotri Jakupi me qenë një përfitues ordinar. Ajo çka është, po çka është shqetësuese, para se me kalu te pjesa përfitimit, ajo çka është shqetësuese ka të bëjë me faktin që zotri Jakupi ka shfrytzuar Majlindën, një grua e mirë, me një reputacion jashtëzakonisht mirë, një profesioniste, një profesor në universitetet, për me personalizu interesat e institutit, i se cilës ka qenë edhe Majlinda. Por në këtë rast ka mund përfitoj edhe Majlinda, për dirë sa kanë udhëheq bashkë, kanë themelu institutin. Natyresht, ideja ka qenë që me themelu institut, me bëti disa punë mira, për shushqin dhe për komunitetin, por në fakt si duke që lëjimi i Ganiut ka qenë për nëjimi përfitu për vetë vetën. Dhe ka përfitu, apo veç ka posë qëllë? Ne në fakt besojnë që i njëti ka përfitu, ka përfitu shumë atë konsiderushme, sepse nga prova që kemë të punu në prokurori, në polici, qartësi flasin që i njëti ka përfitu 10.000 euro. Nga kush? Nga Ministria e Kulturizmit dhe Sportit. Instituti, ka qenë njëkosisht i angazhun si këshiltar jashtë në Ministrinë e Kulturës Rinjës dhe Sportit? Po flasë për periudën sa ka qenë i angazhur si këshiltar i jashtë në më kërëse. Ka përfitu dhe mire e dhe natërështë. Dhe natërështë, instituti ku Ganiu ka qenë themelus, ka apliku projekte ndryshme. Fakt, shfa ka bë Ganiu? Ganiu ka dërzu dokumentacion të falsifikum në ministri. Shfa kuptimi? Në ministri ka prezentu një kinse, dokumente kinse instituti ka bordë. Dhe arsio pëse ka bëkër, sepse në te kojës qëtë, kërë themelot bordi, themelus në bete instituri. Pra ndaj, duke prezentu dokumente të rajshme, ka të ndu me shmongë veprën penale që ndëlirë me koftin interesit. Apo që mos me identifiku si kompanit vetë, që është burë. Korrekt, okej, unë jam themelus, por jam histori nga se ta është i OECD-a, respektiv instituti ka barë dhe kështë që është në shkanë regullë. Por që ka bërë me këtë? Me këtë, po ndëj, është me këto veprime, duke falsifikim dokumente, se për falsifikim dokumente në kuptan ku të rëzën në dokument, në instituti të aktum, me përmbajte cila rezulton e pavërtet. Dhe shfa ka bë, përndoj 4 dokumente të falsifikura të cilat përndoj përrijedhoj kanë shpije në një teren kriminal, si që është përndoj, si që është mashtrimi e subvencione dhe falsifikimi dokumentet. Përndoj kështë problemi. Për ne bashkësë të dëshme që Ministria nuk i ka verifiku do dokumente, do duhe me qenë ma kujtë atë me verifiku do dokumente. Po mdoj sepse nuk mundesh... E për këtu ka qenë, për këtu këtë korespondencë, këtë komunikim me Ministrinë, këtë përpjekje për me siguru funde, Majlinda Bregasi nuk ka qenë... Jo, nuk ka qenë njënin, në faktë... Në kanë familu bashkë, ndërku kjo ka operu... Natërish, po, Majlinda ka qenë tarë informativ, fora nuk ka qenë njëftuar, për faktin, sepse përndoj sepse qëllim Gani Jakupi, si që duket, ka qenë me përfitu personalisht. E kjo më falë, që kjo e-mail, kujna ju ka dërgu, asë nuk ju ka dërgu, kjo Majlindës? Ta shtë i pasë me kalu të kjo e-mail, duhet të thejmë edhe 2-3 gjëra. Dhe Majlindë është bajt në terenë informativ. Si ka rritë Majlindë të kjo informacioni? Majlindë ka qenë në ministrinë, muaj e prellë të këti vite, për me apliku për disa, për një projekt caktum, dhe ato është informuar nga zërtarë ministri, ka në thonë Majlinda, tashme ti e përfituese projektet, shfa kuptimi, kuptimi në asaj se instituti ku ti e themeluese, përndi ka marë projekte në atërështë. Dhe, përndi shumë nësak nuk e tim, po është një shumë kogja e lartë, është 10.000 euro. 10.000 euro. Po, për faktin sepse, përndi sepse ne nuk e kemi aftasurin e logaritës bankare, për mesilës do të shi e kjartë, sa ka që shumë. Kushe kontrolon këtë... Në fakt, logaritë bankare kontrolon ekskluzivisht nga një. A nuk ka qasje Majlindo të këtë ka qasje? Nuk ka qasje. Ne kemë fillu, unë në cilësi në avokatët të zonjës Bregasin, kam fillu korrespondencën me Ganiun dhe me zonjën në Sara, kam kërku dokumentacion për i tyre, përfshirë edhe një logaritës bankare, dhe ne kemë dërgu me disa kërkese nga muaj e maj i këti viti, dheri në muajnë korrekt nëse nuk ga boj, dhe ne nuk kemë marrë asë informacionë.
Ne nuk kem pranuar as dokument për tyre. Gjithmonë janë arsyetuar se timi të jemi jashtë shtetit, janë viza zyrtare, jo është kjo problem, por në fakt këto dokumente kemi pranuar asnjëherë. Edhe pse zotëri Gani Jakupi kishte premtuar personalisht zonës Bregasi që do t'i dërgoj dokumentat, në fakt dokumentin ka dërguar asnjëherë. Prandaj ne nuk e kemi idenë për çfarë shumë flitet dhe sa janë këshkudërimet. Sido qytet, organet kompetente do ta skarojnë këtë çështje deri në detaj. Ky është një email i cili është dërguar nga zonja. Kush është Ensara? Ensara është një person i zotit Gani Jakupi, e cila është emëruar nga Gani Jakupi. Me insistim nga Gani Jakupi. Në fakt jo. Në fakt kjo është emëruar në fazën fillestare. Për faktin sepse zonja Bregasi nuk ka qenë ndjeni të faktit se ka të bëjë me një mashtrues ordinere, me një person i cili po ndoi e familjes institutit për qëllime kryesisht personale. Dhe pas insistimit të shumtë të Ganiut, ata Majlinda pajtohu për emërimin e Ensarat në cilësinë e drejtorisë. Dhe në rrethanat kur Ensara dhe Ganiu janë përballur me presion të vazhdueshëm nga ana jonë. Presion i lehtëshëm, presion formal që kundë të asaj, sepse duhet të mi dërgoj dokumentat. Dhe ta kanë bërë përpjekje që kundërleshëm ta mbajnë një mbledhje të institutit, ashtu që ta themelojnë një bord drejtarëm. Dhe në këtë mënyrë, Majlinda pasaj të bëjnë një histori dhe përrejdoj nuk mundet pasaj as me pasqasje në dokumentacion dhe informata që në lidhe me shësimi që kemi ngritë. Dhe që fa ndodhë, zonë e nësarja dërgon një email Majlindës, ma dikon 18 orë pras me mbajtë mbledhja, dhe i thot e janë në mbledhja. Ne natërish që me 30 gosht, ja kem pas mbajtë mbledhja, natërish, ja kem dërgun një email zonë e sensara, ku në sisi ka qenë edhe zotër Gani Jakupi, ku kem kërku shprehimesht që të shtyjtë ka mbledhe. Nga se e mbledhe nuk është kundërdeshme. Nuk mundesh me caktu mbledhe, pa respektu disa kritere. Po ndoj, do të me ditë cilës shtrajnë liditës. Do të me pas disa raporte para pake, raporte financiarë, raporte në punës, që fa vendimi në marë. Po ndoj, ku kanë shku mjetet, po ndoj, përshkanë shpëzu mjetet, e tje, dhe në fakt, po ndoj, në fakt, edhe pse kemë drugu këtë kërkes, ne s'kem pranua si përgjigje, dhe ne nuk kemë djeni nëse një miljet i lëshë mbajt, apo një marë vendim. Sepse, ne, edhe pse kemë drugu këtë kërkes me datën 30 gësht, kanë kalu ma shumë se një muaj, dhe ne akoma s'kem pranua një përgjigje, atë nga zonë i Asara, pas në zotër Jakupi, nëse kjo mbjede o shtyra, apo shpra ka ndodhë. Nërku ishte kjo email atjetër, një konfirmim që kjo organizatë ka marrë funde. Po, natyrisht është një email... Në marrë përgjese për funde tjera, ta shju... Shiko, qytetari dhe publiki duhet ta këtë qartë një gjë, që llogaritë institutet, qoftë shoqat, apo të ndjenë aty kryesisht tjetër, nuk mundet mu përdor për pranimin e pagesa personale që s'kan lidhje fare me institutin nga personët e drejtë. Dhe ka bo Gani Jakupi këto? Tashti. Dhe në një email të cilën zotë Jakupi ja dërgon zonis Majlinda, është e datës 9 prill të këti vite. Kjo e po? Jo, po. Kjo është një email që zotë Gani Jakupi ja dërgon zonis Majlinda, ku thotë, shika, në ka marrë diçka personalisht që në me gjasë, është e kuptushme që jënë mjetë e financiare, nga instituti Gëte, dhe i kam kalu në ProArte. Nga një okupe, e ka që qartë, në fakt do duhet a këtë qartë, që lugaria e ujqës nuk mundu përdorë për pranim për pagesa personale. Ta është, për ne bashkësu se fakti se është pagesa vetme, apo ka dhe pagesa tjerë. So shuma, nëse ka pagesa tjerë, so shuma që shpranu. Dhe rrëdhimisht ku i bonë cilë është motive, që është që ka bo Gani me marrë këtë veprim. Por neve, ne besojmë, në fakt edhe, që jënë dyësit të vetme. Ose kemë bëjmë me shpërrave të parave, ose kemë bëjmë me shmangatatimi. Në të kundërtën, cilë është motive që kë pagesat personale i kalon në përmjet logarijeve të personën të tretë, sepse instituti ProArte është personën të tretë. Nuk është logarijë personale, logarijë institutet, dhe rrëdhimesh ka një u dashmi pranu pagesat personal direkt në logarijën e ti. Unë besë që përdesa e janë pagesat të regullta, apo kanë që pagesat të regullta, atër cilë është motive që aji u dasht me shku në përmjet personën të tretë për pranim në këtyre mjetëve monetarë. Po, në mjetën tjetër që e patëm maherën në kranë, në më këtë pranën që ka marë pare... Po, shprejme, shiko. Po, ndëj, shiko, jo kjo është. Kjo është mjetën, datën në mprel, ora 1.43 pas dite, dhe thotë, mirë dita Majlinem në aeroport, unë isë për në Madrid. Po, ka shku... Hymit financiare, të sakta, ti prezentoj kërë të këthejnë në Bruxelles. Presje,
sepse ka marrë diçka personalisht nga këtë institut. Ai kam kaluar në ProArt. Por duhet më vërtetu shumë në arkiv. Tashte, data 9 prill i bie, nëse nuk gaboj, po ndik 4 ose 5 muaj, apo më të 6 muaj. Dhe nga data 9 prill deri sot, zonë që po flasim këtë moment, zonja Bregas nuk ka pranuar asnjë pasqyrë financiare. Në lidhje me atë, po ndik se sa shuma, cilën Ganio e ka pranuar, po ndik përmjet duke e shfryzuar, duke përdorur llogarinë e Institutit ProArte. Në nësë, po një, shikon, nëse është pagisa e vetme, nëse është gjithë shkanë regullë. Po që zdijet realisht është e vetme, po ndoj, nëse është e vetme, nëse shkanë regullë, atër, unë në besoj që s'ka posë shka me shifas ga një, do duj ga një që i mja dërgu, me thonë, shikon. A më ndonë që ka diçka që po më shif ga një? Po shikon, ne nuk e dim a ka o s'ka, po ndoj, sepse ne nuk mund vërtu një fakt të tilë, sepse ne kemë kërku në vazhdimësi edhe nga zoni ansore, nga zotë rga një, me na dërgu pasqyrën financiare, gjeni llogarisë bankare. Por në fakt, një dokumentil nuk kemë pranuar asnjëherë të vetme. Prandaj, por derisa ne kemi pranuar një dokument të tillë, atë natyrisht logjika është e thjeshtë, që mund të ketë diçka tjetër përveç asaj që ka thënë zoti Ganiu. Por sido që jetë, mbetet organ kompetente. Sepse jeni drejtu tashmë dhe Ganinë e akuzoni për 7 nuk ishte. Po shiko, po ndri ne ka zonë për disa vepra penale. E para, mbetë pastaj mbetë organ kompetente, po ndoj me kurnizu dhe po ndoj dhe me skaru përfundimisht për çfarë konkrete penale akuzohet. Ne kemi përfshin kallëzim penal falsifikim pa shpërndarje parave. Besoj Rizia e shfaq ato për të komentuar. Po ne kemi përfshin po ndoj po. Mirë, ta shfaqen dhe pastaj shpjegim detajet. Ne ndërkohë vazhdoj bisedën, domthonë janë 7 vepra penale apo me cilat këng ngarkohet. Ne ose më thon sinqerisht ne nuk besojmë që do të përfshijnë gjitha, por disto prej tyre gjithsesi sepse po ndonë ne kemi përfshi, sepse ne kemi të qartë, po ndonë për çfarë konkretisht është fjala, për faktin sepse nuk i kemi dokumentacionin nevojshëm, nuk kemi dhënë nevojshëm, por sido që ti nga ato që kemi është e qartë që zotë Rganiu është përfshirë veprim kriminale dhe i njëjtë do të përfundojë me një akt akuzë të ngritur nga ana prokurisë së shtetit. Po, ke shpëdhërimi pozitës apo autoritetit zyrtar nga neni 4-4 i KPRK-s? Shika, e para... Qka ke shpërdorë këtu kur përta me... Por e para, zotë Rganiu, po mdej pozitën që ka mbajt në institut, po mdej është dashë me përdorë, po mdej autorizimin që ka pasë nga një pozitil, nuk është dashë me i përdorë për qëllimit tjera. Po, për qëllim për cilat edhe është ekstonaja pozitë. E para, thirja mbledhjes fundit, e cila është në shpërputhje edhe me dispozitat statutare edhe me dispozitat ligjore. Kjo natërish, përndoj, kjo natërish qatës shpërdërim. Sepse, në rëthonda normale, kër ne kemi rëfuar fatë, kemi thonë, zotëri, zoni janësarë dhe zotëri gane, e para, do të nuk respektu tajmingo ose koha, sepse, edhe me regullu, edhe për me regullu, në lidhe të regullu, dhe për tjeza, kështu një përcaktu disa deadline, ku mundu më thirë. Pastaj, nuk ka rendite, nuk ka, përndoj, raporte, nuk ditë për shfarë shtira e mbledhe ato, nuk është të kjartë. Pastaj, mbledhe që është tirë se mbledhe drejtorve, që në fakt, bordë drejtorë nuk është të mlu asnjëherë, nga anë themeluse, nuk është kriju asnjëherë. Pra ndaj, ne besojnë që to veprime, po ndaj qartë të zikon bëjmë, po ndaj me këshmë dujë zërtare. Si do që tjetë, po ndaj mund të kete diqka tjetër, që po ndaj që mund të bëjë, po dhejmë një vepër të tila, koma ma të fëqesh me kuptimi një rridik. Ne kemi përfshi shpërlarën parave dhe nëse mund është me kësui pratë... Po shfaqet, po shfaqet është në kranë, në ndërkohë flasim ne, po. Ne kemi përfshi shpërlarën parave dhe shpan gata tim. Se kemi përfshi këto dy vepra? E para, Ganiu, në email në ti të datës në prill, e konfirmon që ka pranuar disa pagese personal nga personë të tretë. Pagese personal nga personë të tretë, duke përdojnë llogarinë e UEQ-s. Që në fakt një gjithë tjilë nuk është ju me leqë. Ta është, për njëve nuk është të kjartë. Cilë është motivi, ku i bona, është ba për shpëllare parave, apo është ba për shpëngat atimi. Me gjithate, njëra për tyre do të duhi me qëndru. Sepse, njëve në interesë motivi. Se tishke gjithka në regull, ta s'ka pas nevoj me shku me përdojnë lëgajit personit të tret, por që do të prendoj drejnë lëgajit personale bankare. Por, përdërimi një lëgajit person të rejtë, qartë aze që ose mund tjetë njëra, ose tjetëra. Betët, thashe, njëmë betët organ kompetente me trajtu këtë qështje. Dhe në me shërë këtë përmlidhen edhe në atë që jo e keni qujtë si mashtrem nga nejni 3-2-3 i KPRK-s. Po, ne kemë përshirë dhe këtë verbe, sepse ne besojmë që nga prova që kemë dërzu në tek organ kompetente, qartë aze kemë bëjmë edhe një vepër tjilë penale. Janë edhe sa pika tjera, sepse jemi dhe ka fundi bisejtë për të përmbledhëm krejtë për të nëzirë një konkludim se qka pris një realisht të ndohë, konfliktin të rejtë si u kuptu.
Se këndë interesit, sepse e para, duke qenë nga një themelius i OJQ-s, respektivisht institutet, dhe duke në jetën kohë, duke qenë dhe këshilltar i jashtëm, nuk ka pasur drejtë. Mm-hmm. Sepse shortet konflikt interesi. Sepse mban një pozitë të caktuar brenda institucionit ku ka aplikuar për prejte. Pse e falsifikim dokumentin zyrtar? Sepse e shpjegu më dhe maharet që kur ka dërzuar dokumentacione në ministri për prejte, në MKRS, po në kë ka prezentu një organ, disa persona, që kënë sekretar në bord drejtorëve. Ganiu është tentu në përmes e-mailit, tentu me shpjegu se shiko, kjo nuk është bordi drejtorëve, por kjo është një bord i një projekti. Jo, fal po, çaj projekti, bashkë aty projektet është instituti. Dhe rrëdhimisht, përdes institutit nuk ka bord, nuk mund të asprejt me post-bord. Pastaj, mashtrimi e subvencione. Në çartazi, kjo ka prezentuar dokumentacione të rreshme, të falsifikuar me përmbajtje të pavërtetë, ka dorëzuar dhe mbi bazën e dokumentacionit që ka në përmbajtje të pavërtetë, kjo ka marrë projektin dhe ka marrë parat. Dhe prandaj kemi çartë që bëjmë me vepër penale mashtrim subvencione. Mm-hmm. Ishte në fundet, vetë ndoshta mund të kemi diçka tjetër shtesë. Por ndoshta bin të gjitha këto çështje. Nuk e besoj Qibin, tham sinqeresht, nuk e besoj Qibin. Se ne kemi kontaktuar, sigurisht ne kemi hapsirën edhe për zotin Gani Jakupi, ai nuk ka dashur me fol, madje edhe... Nuk ka dashur me fol, sepse Gani Jakupi, ndër nga ajo që kam lexuar në media, në portale e tjera, po ndër ajo gjithmonë është ashtu, nuk kam qendrën jo ka qendrën i. Ne jetë kemi njoftu nga muji i maj, që o dorëzona do të kërkojmë për shtetin ndihmën e shtetit. Pastaj, mbi në fund ne kemi njoftu shprehimesh, nëse ti e mban ndjerën, kudo shtemi me digjen dhe me statutin e institutit do të referojmë rasin në prokurorinë dhe të kërkon kompetente. Por ajo që është e çuditshme është hipokrizia e njerëzve. Ajo që është e çuditshme është se sa janë gatshëm, po them se drejt ku mund me shku njerëzit për me fituar personalisht. Mm-hmm. Nëse shikon projektin, po në një detaj kogje interesant, nëse shikon projektin që ka aplikuar për mbajtjen e tij në ministri, kë ka kërku qira, kë ka marrë qira edhe për banesën e tij. Apo për shpinën e tij në fakt. Shiko, nuk i ka mjaftuar pagesa që ka marrë nga MPA si lobus, apo pagesa eventuale që ka marrë nga ministria e shkëlqyer jashtëm, përfshi edhe pagesë që ka marrë për projektin, doon këtij nuk ka mjaftuar gjithto pagesa, saqë ai ka kërku. Unë besoj që njerëzit kanë logjikë shnohësh, pandoj do duhet që po themi që më çamat kujdesshëm, mm-hmm. Por nganjëherë ne nuk kemi vija të kuqe dhe pandoj edhe nëse shteti nuk na thot stop, nëse shteti nuk merr masa ndaj neve, ne nuk dimë edhe mund dalë edhe ne mundem, po ne nuk kemi kënaqë qoftë me 1 milion euro prej buxhetit të shtetit, i cili buxhet çartas e krijohet prej taksa paguzuar të qytetarëve të këtyve. Mm-hmm. Nëse vërtetuan këto pretendime, çka pret gani kështu do të thonë gani gjithë. E para, nëse këto vërtetohen, këto pretendime, unë pres disa prej tyre më vërtetu, për faktin sepse çartazi kemi bënë me disa veprime që janë të ndeshkueshme me dispozitat të kodit penal. Tash ti nëse këto vërtetohen, atë është që ligji respektiv kodi penal ka përcaktuar edhe një dënim të caktuar, i cili duhet të shqitohet nga organ kompetent, këtë është nga ana gjykatës. Që nëse vërtetohet, pra që gjykata, ondaj nëse vërteton që kanë juosh përfshirë për kriminale, pra si gjykata, po ndaj me shqiptimin e meriton. Kështë e pritaj, tha që nuk kam pritur që bashkëpunëtoria ime të telshohet në nivellit të tilla. Shiko, ai mund të thonë çfarë të doj, por është korrespondenca. Ama keni lëndu një artist? Shiko, artist, tash ti, po di se këtë pjesë nuk e kompetentë nuk mund të përfshirë, por të thuash që nuk kam prit, unë mendoj që nuk është korrekte, nuk është ndershme, nuk është asetike, për faktin sepse kur bashkëpunëtoria jote ti shkruan 10 emaila kur të kërkon dokumentacione, cilat ti je obliguar mi ia dërgu, atë natyrshëm që rastet më referu tek organ kompetente. Nëse më pas mund të jetë edhe bashkëpjesëmorëse në diçka që është normale sepse është themeluese dhe kjo është e kuptueshme për këtë arsye, prandaj Ganiu e ka pasur qart, e kemi pasur qart edhe në emailin e fundit, prandaj sepse kur kanë dërguar emailin datës 30 gosht. Kemi thonë, lutem, shtyem lidhjen sepse kjo lidhje është kundërshtim me ligjin. Mm-hmm. Lutem dërgoj dokumentacion paraprakisht, dërgoj raporte paraprakisht, gjen llogarisë bankare, shkon çka ka ndodhur, kanë shku mjetet, kush ka marrë ato mjetet, etj. Dhe pastaj po ndaj dërgon arendë ditës dhe themeluesit në koordinim me tjetrën me caktuar datë të kishme qenë përshtatshme për njën dhe për tjetrën, por jo në këtë mënyrë. Dhe pastaj të thuash nuk është e ndashme, unë dhe që nuk është korrejti nga në ati, sepse i njeti ka qenë njëftuar shumë kjartë. Po, me dhe se jo e kene parasysh fuqin që e ka zote Gani Jakupi, duke pas parasysh mbështetin që e ka nga politika. Shiko, pëndri, unë nuk du me komentu këtë pjesë, por unë ata shka du me thanë, është e drënësishme. Unë besoj që organet kompetente, si shtë policia, prokurorë dhe gjykata, do të bëjnë një punë të ndërshme. A ka njësë punën?
po më dhej... A ju ka njëftu juve që kam fillu se... E dëntuare ka qenë në këtë razonin e kilime, Marinda Bregosi ka qenë, ka dhënë deklaratën në cilësin dënturës dhe në cilësin dëshmitarë, naturisht, dhe pastaj po në shfarë primit tjere kanë dërmarë, po një policia, ne nuk kemi lini, por me gjithate, do me kodë datë mire, do të marën vesh edhe mediat. Por, unë besoj, edhe njëherë në punën e policisë, gjykatë dhe prokurisë, besoj, fëqishëm që këtë venë, ka policinë dërshëm, ka prokurorë, po dhe tepër profesionalë korrekt dhe të pashëm, dhe po ashtu dhe gjyqtarë, dhe besoj që të njëjtë, po ndoj do veprim konform ligjit dhe të ndërmarë gjithë veprim konform ligjit dhe nëse vërtet që i gani ka kryi vepra penale për cilat edhe është denoncu, atër natërishë këto organe do të nxjerrin vendimet për puthe me ligjit dhe i njëjti do të përgjigjet penalisht për gjërat që i ka bë. Unë e falenderoj shumë që ishe në emisionin frontal. Faleminderit për juve. Shëkmesi. Të kohë shikues të nderuar, ne vazhdojmë emisionin frontal me informacione të tjera. Biznesmeni Ridvan Muarremi është intervistuar të premten nga Prokuria Speciale në cilësinë e të pandehurit. Prokuria Speciale ka informuar sot se Ridvan Muarremi është paraqitur në Prokurinë Speciale me ftesë të kësaj prokurie, i njëjti është duke u intervistuar në cilësinë e të pandehurit për një çështje penale, të cilën kjo prokuri e ka nën hetim thuhet në njoftimin e prokurisë speciale. Ai dyshohet se kanë ndërmjetësuar kundërligjshëm në blerjen e rezervave shtetërore nga Turqia dhe Polonia. Avokati i tij, Mahmut Halimi, ka thënë se Muarremi i ka dhënë të gjitha shpjegimet tek prokurori i rastit. Ridvan Muarremi është i pandehur, është i dyshuar. Tash po shohim, besoj se së shpejti do të qartësohen gjërat dhe do të dihet gjithçka se ku është klienti im dhe ku ndërmjetësoj ai vetëm verbalisht. Tjetër, kush kriju punë për rezerva shtetërore, ka thënë Halimi. Dhe mua tash në studi emisionit frontal është pikrisht avokati i Ridvan Muarremit, zotë Halimi. Avokat, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. A e luo? Jo. Se ki punë vëllohi. Pjesë punës. Sidomos kur je avokati zotit Ridvan Muarremi. Po. Çka ndodhe sot? Si zakonisht në procedurë, zotit Ridvan sot ishte i ftuar në zyrën e prokurorit special. Por ta konfirmuar deklaratët të cilën veç që ka dhënë. Në kohën kur është arrestue. I sharu me disa rrethana tjera dhe me kaq më në fund deklarata e tij. Çfarë rrethana është sharuat? Po, sharu me rrethana se pikë pari, zoti Ridvan Muarremi nuk ka pas kur farë cilësie e asë ndëni kontrat eventuale të ndërmjetësimit në realizimin e furnizimit me grur edhe me shëqere vaj, i cili është bave së publik që sa ko, një vjetë dhe thotë është banë me 14 a 16 gusht, se të gjitha veprimet të cilat i ka kryrë në atë kohë, i ka ndërmarë me qëllimin matë mirë për hirë të interesit shtetit dhe për kur farë interesit tjetër. Në raport me qërësin e furnizimit me grurë, do t'i spjegojnë pikat shkurta. Ka rritë që të kontaktoj me një shtetas turkë, do thot një me një biznismen, në cilin kanë biseduë edhe a i ka pranua që do të përpichet që të gjej ndër një kompanije cilja mirët me shqitjën e grurit dhe të afurnizoj Kosovën me sasin e kërkuar, përshkak se në atë ku e dim të gjithë ka qenë embargo përshkak shpërthejmet të konfliktit mes në Ukrajin nga pushtimi i Rusis. Kanë qenë kufit e mbyllë, ose mund të themë lirësh, ka qenë një gjendje jashtë zakonshme, ose gjendje lufte në tanë Evropën. Për këtë kemi mjaft dhëna edhe një urit mjaft ushme. Zotnia nga Turqia është interesue, ka ardhë në Kosovë, është taku me kompetentët të ministrisë,
gjatë gjitha saj kohë, zotë Ridvan ka qenë përkthyes i tij, për shkak se ai nuk ka ditë ndonjë gjuhë tjetër. E ka gjithë. Vetëm gjuhën turke, ndërsa Ridvani e një shkëlqyeshëm edhe gjuhën turke, përpos ka të katër gjuhëve tjera që i një. Ka marrë pjesë në takime, ka marrë pjesë në biseda. Si person privat, do më thonë. Si person privat. Ka kjo, si po thonë, kjo mundësi që një person privat mu përfshi në diçka që është shumë rëzira shtetërore, po flasim, do më që është diçka shumë sekrete dhe... Unë do t'ju them diçka që ne jemi shtetë shumë i rinë krasi me shtetet tjera. Marum të orë dhe shtetë i ri që 25... Ndodhen këto raste, rastin më të freskët kemi rastin Martin Shpegel, një qytetar i pensionuar i Republikës të Kroacisë, i cili në vitin 89 dhe në vitin 90 e ka furnizuar gjithë Kroacinë me armatim, me arsenalin më të kvalitativ të armatimit. Dhe kur është arritur në tërsi, furnizimi i tillë dhe armatimi i ushtrisë kroate, shërbimi informativ i Kroacisë ka qenë informatës se diçka është ka rrjedhë përmes kufinit të Hungarisë edhe Kroacisë. Dhe në atë kohë, ne dim se ende ka qenë Jugoslavi, ose spaku në thoi zashtirë Jugoslavi. Do të thëtë, një qytetar i rëndamt, një pensionist, me një përvojë të caktuar, ka marrë pjesë në furnizimin e armatimit për shtetin e Kroacisë. E sulli ai krejt armatimin, apo mungoj, siç mungoj drithi këtu të nëdhe vogë? Dal nga dal i shkojmë. Drithi nuk ka ndodhë si pasoj e lëshimeve nga ana e Zotit Ridvan. Thash, Zotit Ridvan ka qenë përkthyes me firmen e cila ka marrë përsi për transportin, përkatësisht sigurimin e sasisë të grurit. Zotit Ridvan në shpenzimet veta ka shku në Turqi edhe ka përsilë gjithë rrjedhën e procedurës të sigurimit mallit dhe deri te momenti i ngarkimit të tij dhe blombimi i atij malli. Në Turqi. Zoti Ridvan kur rrjedhe më pas. Zoti Ridvan është ai person i cili në shpenzimet veta 12 deri në 15 ditë nuk ka fjet në hotel. Ka fjet nëpër kamiona, ka fjet nëpër hangar të grurit, ku ka qenë duke ngarku grurin. Ka fjet në veturë. Nuk ka fjetë në hotel. Për shkak se ka dashtë me qeni përgjeshëm i përcil komplet dinamiken e sigurimit të malit. Kur siguruaj mal, është trua pyetja si transportohet mali, që të nisët për Kosovë. Në atë kohë ka qenë një summit në Antalya, më duket, ku ka qenë edhe kryeministri Kurti atje, Zoti Ridvan i ka thirrë kompetentët e ministrisë edhe ju ka tregu se është problemi se Turqia, edhe Turqia ka embargo për daljen e mallave nga portat e detare të tyre. Atëherë, supozojmë edhe besojmë se Zoti Kurti ka biseduar me Zotin Erdogan, i cili në atë kohë ka qenë prezent aty, në atë summit, për shkak se në ndërkohë... Supozojmë apo ka folur? Në ndërkohë, jo, po të regoj këte. Në ndërkohë, ka ardhë informata se Turqia e ka leju e ka hek embargon për Kosovën, për jashtimisht, për 3 ditë. Dere sa të nisët mali për Kosovën. Dhe ka ndodhë kështu. Është bartë mali prej një anije në anijen tjetër e cila ka qenë e dedikuar për Kosovë. Nga ku brenda 3 ditë, jam të dorë me dorë të ke pjesa e mungesës. Se duhet me sqaru për hirë të opinionit. Absolutisht, për atë dhe ju kam ftuar. Është bërë si një afere madhe me të vërtet s'ka kur gjënte. Shihet që kemi mi pa që nuk ka kur gjënte. Se i gjinët, gjithë qkafi fillit i gjinët. Dhe, me rastin e përfundimit të ngarkimit,
zotnia nga Turqia, pronari i kompanisë, e cili ka siguruar këtë sasi të grurit, ka insistu që auditori shtetëror të vëj edhe të konstatoj gjendjen e kualitetit edhe të peshës. Dhe nga auditori shtetëror është konstatuar dhe ju kanë vendos vullat përkasisht blombat malit e cili është ngarku për Kosovë. Është nisë, zotire, dva ditën e nesërme. Masi është nisë mali për Kosovë përmes Anijës, ka arbe avion në Prishtinë, është takua me zyrtarët e ministrisë. Ju ka spjegua se gjatë kohës, asaj periudhe kohore, sa ka qëndru në Turqi, në basë spjegimeve të personit i cilje ka siguruar malin, ka pas probleme me kontratën, me kushtet, me gjitha ato, edhe ka kërku sharime për mes ti, për shkak se thash, kjo ka gjithë duen vetë dëmë gjuën turqishte, edhe praktikisht ka shërby si përkthys i furnizusit malit. Edhe ju ka spjeguar... Kush e kërkoj këtë favor, vetëm pak. Redvan, kush e kërkoj këtë favor? Po, e ka kërkuaj, si spjegon, thot, unë e ka marrë një thire telefonike. Nga? Mu kanë prezentu, thot, se jem nga Ministria e Tregtisë dhe Industrisë. Lutem, nëse ki ko me ardhë, po jem të interesu, bisedoj me ty. Edhe, thot, këm shku, këm pranu me shkuë. Dhe u taku me? Dhe kur kom shkue, jemi taku me zotin Gara, atë personin tjetër, që jelë sekretarët për e shumë dhe se di cilat role i kanë, edhe me ministrë zonja Rozet Hajdarin. Kështë që, aty është kërkuë ndime ati duke ditur se i njeti ka një bagaj shumë gjënë të përvojës trektare në arenën ndërkomtare. Shteti kërkuë ndimin e individit? Po gjithësësi. Pse mos me kërku ndihmë? Dhe kjo individi ishte shoku i... Pse mos me kërku ndihmë? Kjo individi ishte shoku i Albin Kurti? I kujt është ai shtetas? I kujt është shtetasi? Shtetasi i Kosovës është shoku i Albin Kurti? I kujt është? Urdha? Shoku i Albin Kurti. Nuk është e vërtetë, hiç. Nëse unë vjen dikush te unë si klient, unë së shoku imi ai, është klienti imi. Por nëse... A jemi dakord ajo. Po, veç ka klienta dhe klienta dhe ju dini se si trajtohet veten. Politika e ka bot vetën, letë e krynë punën e saj, nuk jem kundër saj së smerën me politikë, jem kretë apolitikë, mirë po, mos i damtoj njëzë cilët me dërtet nuk kanë hi asë për leverdi politike, asë për leverdi materiale, asë për leverdi të lavdatës, asë të kurxavit. Kush po dëmton, zotin Redvan, sepse... Prezenca e tij në prokurinë speciale si dyshuar. Jo mediat. Jo mediat, pse mediat prokuria speciale. Shumë e madhe. Jo mediat. Në ndikimin. Fal. Në ndikimin e faktorëve politik. Jo, në ndikimin e asaj se çfarë ka ndodhur në ministri me rezervë shtetërore. Të gjitha mediat. Lani shpjegoj. Të gjitha mediat. Po. Të cilat? E çun me zor Redvanin në ministri. Ka ngrit pluhën. Për një afer. Jo, prezenca e tij në prokurinë speciale po dëshmon se mediat kanë pas drejt. Qka kanë pas drejt mediat? Sepse kjo është fëtu në prokurinë speciale pikrisht nga ato se qfar mediat kanë raportu dhe është vërtetuar me pas. Qka është vërtetuar? Nuk është vërtetuar po gjo. Mungesa e molle që është nizë dhe skarë... Po, ju shpo pritë një mjë spjegu une. Po, i akuzojnë mediat... Po, pjo, ja pi spjegu, letë akuzojnë mediat. Po, letë në gjotë e vërteta qfar është. Unë për ataj kuftu për ate. Po, absolutisht jo kuftu... Jo, mi amajtë krajnë. Jo, e është e kuftush me ju një avokat, po... Se provat janë, edhe faktet janë. Qyshe vazhdo, po vazhdaj, kur ka orë zotë i Redvan Prishtinë, ju ka thonë një lutën, sa ditë këm vujtë edhe këm përjetu për i peti shumë të randa, mos me ndodhë diçka e keqe me malin. Ju lutëm kur të vje mali në Porto Romana Durësit, në portin e Porto Romanës, i cili, si që dim, është vu në disponim të Republikët Kosovës nga Shqipria, du me marë pjesë se ka rëndësi shumë të madhe momentin kur t'je këtë blomba. Po, a është qashtu që shumë ngarkuar e kur vendosë? Po, a është sasia edhe kualiteti. Dy komponente shumë të rëndësishme.
Ka marë përgjigje, faleminderit, nuk kemi nevojë, ne kemi shërbimin tonë doganor, tash atje, edhe shpedicionin nga ana e ministrisë. Personat nga ministria. Kanë thonë që s'ki nevojë më ardhë. Nuk ki nevojë më ardhë. Ju ka shpjeguar, ju ka thonë, këta zyrtarë të juaj nuk kanë eksperiencë mjaftueshme. E ku pa gjatë tyre vetë ditëve... Sëpse me pas nuk më këshën thirë mua. Peripetit të cilat i ka pas dërguesi i madhët me ministrinë. Po. Edhe thëtë, jëmë gjendje thëtë në shpenzime të mijat, qysh kom shku në Turqi, në shpenzime të mijat zbashku të shkojmë, se du është ka shumë rëndësit madhe kur hiket blomba me qenë prezent aty. Qa ka ndodhë? Ma vonë. Po. Është marrë vesh, që zotnit të cilit kanë marrë me ditjet, duhet t'i hetej prokuroria, për me shku me prezentua aty. Po. Nuk kanë shku fare, s'ka qenë fare prezent. Nuk kanë shku atje kur e u... Kanë shku në dërës. Po. Nuk e di me qka e në marrë. Nëse. Mirë për nuk kanë marrë pjesë në momentin e heqes blombës, që kanë qenë të obligum. Edhe, ka fillu bartja e malit. Po. Mas disa ditve, është thue, zotit Ridvan Muharrebi, ku është njoftu, thotë se përmungon një sasi për i 52 tonë. Ata të cilët nuk e lanë njëherë Ridvanin me shku... Qa ta të njëtit? Po. A ja tha Ridvanin këtu krejtësat prokurorit? Të lutëm, gjitha i din prokurorit këtu, edhe i ka, ndosje. Edhe, thotë, unë ju këmë thotë, thotë që ka rëndësi shumë të madhe. Thotë, ju s'keni dashme në thirë, thotë, mje për unë e kom një kërkesë. Gjeni emnin e personit i cili ka prezentuar në momentin e heqjet blombave. Edhe unë e gjej mungesën e malit. Edhe marë përgjegjësinë nëse nga Turqia është dërguar një gram më pak. Për kundrazi, pronari i cili e ka shit malin, si shpjegon zoti Ridvan, thotë dikur ka 6 tonë lata, i ka dhonë ma tepër, se sa që ka pasë obligim, për hirë, thotë pasi është i dedikum për Republikën e Kosovës, po duhe 7-6 tona kom mundësi, mi dhonë falas. Është konstatuar në gjithë të dokumentet, sa është sasija plus 6 tona rrata në tjepër. Qa jo ndihma. Edhe, ka kërku ju ka thonë, edhe sa të zyrën e prokurorit. Po. Zoti Ridvan, gjithashtu ka kërku e. Ka thonë, edhe sëtë, nëse arrim me e gjithë, më konstatuar personi i cili ka marrë pjesë në heqin e blombave, atëherë gjindët shumë lehtë se ka shkua kjo madhë. Kush ka mund tjetë kjo person? Urdo? Kush ka mund tjetë kjo person? A janë këta që unisën edhe sotonë atje? Po nuk atje, mundet apo? Me ditë, Zotë Ridvan, kush ka qenë atje? Po jo, aty, nëse nuk ditë kush ka qenë, pak të ndot me ditë që kush sotonë atje. Në bazë të informatave që i kemi, që i kemi shumë verifikume, dy persona zyrtarët ministris ka shku me qëllim me marë pjesë në eqen e blomave. Me prezentu aty. Asë njeni për ty në nuk ka qenë. Okej, okay, atëherë, bëse që prokurorja duke më mirë edhe me ta. Nuk mund t'i atribuot kënë përgjegjësi Zotit Ridvan. Se Zotit Ridvan asë nuk është personi kontraktus, asë nuk është personi ndërmjetësus, asë nuk është personi me interes të caktuar të realizimit pasurisë, dobis pasurore, është një person thjesht i cili ka pranuar që për shtetin e tij të angazhohet dhe të asiguroj sasinë e grurit e cila është kërkuar. Keni thënë sot se ky ka ndërmjetësuar verbalisht dhe të tjerët i kanë kryer punët e kontaktet i ka vë tjetër kush. Urdhave një herë? Po ju citoj sot që keni thënë po? para gazetarëve. Realisht keni folë po? Shumë pak, s'keni dorë me folë, po më interesan kush janë këta tjetër kush që po thani. Unë sot dhe këtë këmë dhonë kërë farë intervjistë të gazetarë, atë kërë farë prononcimit vetëm. Ridvan Muharremi është i pandehur, është i dyshuar. Ta shpreshojmë besoj se së shpejti do të qartësohen gjërat dhe do të dihet gjithçka se ku është. Klienti im ndërmjetësoi vetëm verbalisht, tjetër kush kriju punë për rezervat shtetërore. E pa mundën edhe shumë e pa sakt, edhe gënjeshtër e skajshme, për shkak se gazetari ju kam thonë ju lutem. Jo, më pas dikush ju ka thirrë në telefon. Intervista do të vazhdoj. Po. Kështu kam thonë. Nuk kam tash kohë për prononcue. Dhe të keni durimin që pasi të përfundoj intervista komplet, se kemi marr pauzë, atëherë jam
në disponimin e juj kur dëni që t'ju japi informata sa të dëni. Mm-hmm. Nuk është e vërtetë se i kumë thonë dikuj një fjalë ma tepër. Absolut. Ndoshta normal pak këmë qeni pasjellshëm. Pak. Sepse e kanë merituar, them lirisht. Jo, nuk, dëgjoj, nuk të lejoj gazetarët me... Unë e di detyren e tyne. Jo, detyra besoj që sa të kanë kryer, si që kanë kryer dhe atëherë, por i kanë zbulu skandale për ama, besoj që kanë kryer dhe atëherë. Për sështë ajë skandale? Edhe tash, skandale. Po kur farë skandale sështë? Është trillim, trillim i skandale. Dhe, ju thani që prokuria speciale merret me trillim... Urdo? Ju thani që prokuria po merret me trillimet gazetarëve? Jo, jo. Apo kanë fakte ata përderi sa kanë... Prokuroria po merret me ato trillime, me izbulue që a janë trillime, mm-hmm. a janë dërteta. Vishë të tregoj sa po më nga. Prokuroria është në njërë shkëtyrë. 200.000 litra vaj dhe 120.000 kg shëqer në vlerë 600.000 euro nuk po, erdhe në Kosovë pavarësisht se ishin paguar. A është këtë trillim? Po. A i theset prokurorit që është trillim? A ka pjesë Ridvan Muharremi aty? E nuk e di, po trillim, vesh përbajtum që nuk është trillim, apo? Unë jam avokati i Ridvan Muharremit. A i theset avokati që është trillim? Nuk kam atëm i mbrojt ministrin. Në përdojnë ministria... Po jam në gjendje mi mbrojt edhe ata, kur është betë vërtetën. Edhe kur mungojnë 600.000 euro mall, dhe ma vlera mallë 600.000 euro? Nuk e di sa është vlera e mallët, po të tregoj diçka. Që zoti Ridvan Muharremi sa i përket vajt edhe sheqerit, vetëm se i ka vun kontakt me personin një cili ka patur lidhje me Polonin. Nëse... Dhe ai person është marrë komplet me pronarin e firmes e cila ka marrë për sipër transportimin përkasisht sigurimin e këtyre mallave. Mm-hmm. Nëse Ridvan Muharremi nuk është dashur të ftohet për shkak se ju thani që ka qenë vetëm ndërmjetësues. Jo, jo. Kush besoni që dashur të ftohet se çdo qytetar duhet të jap përgjegjësinë vet para ligjit. Mm. Edhe të jap shpjegimet. Ështu edhe ministra. Në të cilat do ta ndihmoj drejtsinë që të zbardhet e vërteta deri në fund. Ështu edhe ministra realisht, nuk është vetëm Okej, pa problem. A do të shkoj edhe më lart? Mu më shqetësoj, urdhë? Tash, a do të shkoj edhe më lart se sa ministra kjo farë? Pse jo? Interesi i zbardhjes të vërtetës nuk ka kufi. Mm-hmm. Askush nuk është i mbrojtur nga shefja e ndonjë informate të caktuar për interesin e shtetit. A do të ftohet Albin Kurti, kryeminist nga prokuroria speciale? Aty vendos prokuroria. Aty do i makadole. Aty vendos prokuroria. Jo, është një dëmon, është ndëshkimi që ai ka dhënë, domethënë. Nuk gjithçka është rregull. Gjithçka? Thash, askush nuk është mi ligjin këtu. Askush nuk është mi ligjin. Po del dikush. Mundet prokuroria ka autoritet, me thirë edhe kryeministri. Pse jo? Ja? Nëse ka në nënshkruar dokumente, po. Do të busarua të nënshkru, dokumente. Ka nënshkru, sa është nënshkrimi kryeministri. Ok, krejt në regull është. E në të sëndë nasi kemi po ato prova. Së përne ja prokurori, unë sa të kumë kërku për i prokurorit. Qka kërkuve? Nuk kumë ka dhonë. Provat, shkresat. Provat. Ju lutem. Në ligj edhe në kushtetutë shkruan se duhet të kem të drejtën e gzimit të armëve të barabarta. Të jem barabart me prokurorin. Mm. Mbrojtja me prokurorin. Prokuroria nuk i japë kënëse për interesat e timit. Për ne veç e këshim ndihmuat e tim me ditë provat qëfare janë. Edhe këshim dhonë sarim e shtesë për gjithë shka që është e mundën më ndryqohen në mënyrë sa ma drejtë kja që është. Nëse vërtetohet se është përgjësia Ridvan Muharremit, le të urdhon le të përgjigjet. Me çfarë përgjësie ngarkohet Ridvan Muharremi nga prokuroria speciale? Sot për shembull, çka i than Ridvan Muharremit prokurori special? Ridvan Muharremi prokurori special vetëm e ka pyetur se çfarë roli ke qenë ti. Ai tha? Ai tha, kam qenë në rolin e qytetarit të Republikës të Kosovës. A e pyeti për lidhjen që ka pas me kryeministrin, s'po flas lidhja shoqënore, po në kuptimin që edhe kryeministri ka qenë i përfshirë në gjithë këtë proces letërimi. Absolut, me kryeministrin s'ka pas kur farë puna, s'ka pas një vull, ka pas një nënshkrim të kryeministrit. Por kjo nuk i ka pa dokumentet. Ridvani ka qenë përkthyes në mes të ministrisë edhe personit i cili është angazhuar për sigurimin e mallit. Ridvani nuk ka pas dokumente në dorë. Po. Ridvani t'ju ka dhënë dokumentet atëherë kur transportuesi i mallit ose ai person i cili ka mall për sipër sigurimin e mallit ka kërkuar prej tij që
t'i jep spjegime, ka kërku spjegime, për shkak se ato kontrata, ato dokumente, kanë qenë shumë paqarta, kanë qenë shumë vafra. A vanë ku klienti juaj më parë? Klient, kjo zot një i tërshisë, thot ka kërku prej me ju lutëm, ndërhyni, thuni këte, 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 duhet me bo përmisimin. Që është pa mundën. A vanë ku klienti juaj në ministrin para prokurorit, pra në ministrin tërptize industrisë, që si kanë lotë qasje, kur të hapen ato blumba, të vanë ku sëtë? Kur do? Klienti juaj. Klienti im, po edhe sot. Edhe sot e ka konfirmue. Edhe sot, thot, nëse është e mundur. Thot edhe i lusë organet e prokurorisë, edhe të ndjekjes, që të vinë deri të informata kush është personi e cilja ka hik atë ditë blumbën. Thot edhe me gram, thot, kemi gjithë. Po, mali kam ri prej Turqisë me sasi edhe me kvalitetin. Dëmë të që nga shumë letë, dëmë të veshme gjithë që atë përsonë edhe... Në që ka ndodhë Porto Romano, aty është qashtje e organeve të cilat duhet të gjenë gjithësësi. Edhe duhet të i marrin përgjithësi personat të cilat ka qenë të detyruar tjenë të kryte malit momentin e heshës blombës. Une e marrë një malë. Une e marrë një malë. Dhe unë jam i obligu me shku me mi pranuat mal edhe me konstatu heqin e blombave. Se heqin e blombave dhe tëtë pranimi i gjendjes realet malit. Gjdo shqetsim që ndodhë në momentin e hapjes të malit, dhe tëtë pronari ose blirësi i malit ka drejt ta reklamojnë aty për aty. Edhe heqin e blombës nuk bëhet vetëm nga personat e ftuar të ministrisë, bëhet nga dogana, nga zona kufitare, nga shpedicioni, e gjitha ato strukturat të cilat marrin pjesë në procedurat e heqës së blumbës. Dhe të gjitha kanë detyrë me majtë procedurë balin, me konstatu gjendjen e saktat. E ata nuk e kanë bo. Edhe sot ka kërkue, drejt për drejt, nga prokurori qështjes ju lutëm, zoti prokuror, gjurmoni të gjindet personi i cili ka prezentu në heqin e blombave. E pyti prokurore, e dini ju kush është taj? Unë nuk e din kë. Nuk mund e pjidit. Ose kush dyshon që mund tjetë taj? Shko, vetëm i gjurmue, prokurori e ka atë autoritet. Po, dhe ka shumë letë besoj. E ka shumë letë, me gjurmue dhe me kërkue raporte prej portit Durrësit, përshka se si stash aty e në organet tona. Dhe nëse zbulohet, a i bjen që mund të lidhët ajo dhe... Nëse zbulohet, ka mu gjindë personi, ka mu më në përgjësi dhe ka mu obligu mi këthy sasin që ka vidhë. Praktikisht, ajo sasin është vidhë në portin e Durrësit. është vidhë me garancijën shumë të panë. Që në kuptimin klasik, u marë... Në kuptimin klasik është vidhë. Dhe ku është këtu ministri? Dhe tashë pëjvun pasojat... Zoti Ridvan Muharremi pa pikë fajë. Me fajën e kuj po vun këtë pasojë? Me fajën e mënyrës jo profesionale edhe veprimeve të skajshme pa përgjeshme nga kompetentet e Ministrisë të Tregtisë dhe Industrisë. Dhe nga Ministra dhe Kryeministri besoj? Urdo? Dhe nga Ministra dhe Kryeministri? Po, nuk po flasë se nuk... Ashtë kështë interpretuar një deklarat e imja, se kënë se une ku më akuzu zonjen Rozeta Ajdarin. Jo, nësë është Rozeta ajo që e ka thirë në takimin fillestor, besoj që... Në atë ko, edhe sot është qituaj, se une ku më akuzu drejt për drejt zonjen Rozeta Ajdarin. Nuk ka Rozeta Ajdarin kur farfaj këtu. Absolut s'ka. Qëfar faj ka që i ka thirë një shtetarë në vetin të Republikët Kosovës? Me ndihë muë, përshkak se edhim 3 mujë ditë për para. Ka siguru prokuroria të dole. Një sasi simbolike e grurit është siguru për mes Francës. 630 euro një tonelat është paguë. Kjo sasi e cila është kontraktuë për mes Turqisë, qaj firmes turke, tonelata ati është pagu 420 euro. Dhe duhet pje ditë në të gjona. Që ka qenë gjendje luftë, nuk të pyjtë ty gjendje koha e embargës. A nuk ka shumë letë për prokurinë speciale dhe për gjithë pra me ditë, dirisa ju po thani që kanë shku dy vetë dhe në Durrës, po, dhe më thonë ata dy vetë, jo një informata të sakta,
ata do më shumë letë një ditë, atë kush? Ata sepse... kanë planua atje që shkanë qenë prezent kërë e Henrik Blumbat. Po, i bjenë që këta kanë lotë dikon me dhjë? Është përgjësi atyne të cilët e kanë pasë atë detyrë. Jo e Ridvan Marajit. E pse atër po merët Ridvani? Por da? Pse atër po merët Ridvanin? Ridvani po merët për shkak se ka marë pjesë në realizimin e këtyre projekteve, përkësisht në realizimin e furnizimit të mallrave. Që i vjen që mund të jetë roli i tij shumë periferik. Sa i përket tash vajt edhe sheqerit. Po. Është këtë tjetër histori. Po. Urdhë, Mahmut Halimi është personi i cili mund të më ndihmojë me marr, më furnizoj me sasi, se është i lidhur me personin nga Polonia, edhe urdhëni me të. Ky nuk ka pas më kontakte me ta derisa ka ndodhur tash problemi i dorëzimit mallit të Kosovë. Po më thonë dikush që Blumbat hiken Prishtinë, do më dhote veni ku është destinacioni ju, ndorësë se dikon tjetër. Si? Blumbat, a nuk do të mu hikë në venin për ku destinuaj aj mall? Jo, nuk thotë kërkur se aj mas pari, thash, dogana e Kosovës i ka zyret e veta në Porto Romano. Apo, i bjen sikur në Kosovë? Një sëjshin në Kosovë. Edhe ma letë mi vjetë, tani. Një sëjshin në Kosovë. E pa tash ma letë, e ma basi, është qashti tjetër. Është një sej procedura njëjtë. Së nuk ka që i shbohat mali prej Shqipnis tash me mauna, e me ardhë se të di kamion mu doganue. Kur thëmë për shavu kanë qenë 460 mauna. Për me bartë këtë malë që kanë bartë nga një anije në anijen që është garkue për Mosjellë në Kosovë. 460 kamione e në shumë. Me pyte... Po, atë e në procedurë e të njëta, si kur dogana e Prishtinës, njëta të kompetenca për malë në të cilat arrinë në Porto Romano Durësit, për nevojat e Kosovës i kryin dogana e Kosovës në Durës. Gjithësisht në portin e Porto Romanës. Një pyetje që nuk e dini se ju mund të më japni përgjigje, mirë po a jemi pengu? Jo, ti përgjigje të gjitha, ku marrë të dhënë gjitha përgjigje. Jo, nuk e di a ki kompetencë me folë, po për policët hetu, dhe më dhe që kanë hetu krejtë këtë rast, a jemi pengu në punën e tyne, a keni informacione? Nuk kom informacione. Për kundra zi, spaku, se për këtë në stod, kemi pas raporte jashtëzakonisht korekte, edhe gjatë marjes në pytje, edhe gjatë bastisjes, edhe gjatë veprimeve tjera, edhe sa që ka qenë një hetus i polici gjatë tanë kohës, sa është marrë në pytje para prokurorit, zotirit Van, gjithë shka ka qenë fushën e korekcisë. Absolut nuk dyshoj se dikush ka pasi interes më përzije ose me mshef. Jo, më tregoj dikush që jenë pengu në kuptimin që ata nuk e kanë pasat certifikatën që më dhëtë sigurisë, ose nuk di që është janë ato për kërë hetojnë rastet e caktuarë, se që ka qenë rasti me rezervë shtetërore? O të thamë diqka. Jam e bindun se aj personi anonim që më ndenë në zbulu në ndërku, që i kanë publiku atë informat, ata kanë krye vepër në penale më të randë. Aj që e ka zoi skandoli mrena? Ati i halal i koft. Ani gjithë të një halal i koft, mirë për kur është interesi i shtetit, unë i thëmë turpi qoftë. Jo. Për për unë i thëmë turpi qoftë. Jo, interesi nuk është me vjedhë. Lajbrojnë organet, jo, jo, të lutëm, janë organet e ndjekjes. A s'ka pasaj besim të policia mi e dërzu atje, po mi publiku, mi e ndëgju krejtë bota. Që në thëmë të jem shtetë përmin, nuk dim, halo. Zdim. Dhe po me ndoj që ishë marrë qatë sërëzisht nëse ishë kishku të institucionet të... Ishë marrë pëse jo? Ma shumë se sa që duhet të regojnë. Hajde të jalonë pra krejtë popullit që të merën me to dhe organës për gjistejka. Unë e dëgjoj shë herë pasirë... Organët e ndjekës për gjistejka, si basë asaj logike. Nuk për gjistejka natë, policia e pa besë, e pa besushme... E që ki prasysh, pa flasën për ministrën dhe kërministrën, kështë që edhe gjithë shka ka ndonë në një vull të kërministrit të Kosovës Albin Kurti. Po, nuk është inkriminu se e me vendonë vullin një blje malë. Jo, po flasë për atë sinjalizusin, a e kështë posë ma problem, kur flitet për kërministrin. Në shku me denoncu të organet. Nuk kuptova dhe njërë të lutëm. Një sinjalizus? Për i ljodin. Jo, së dhe jina ljarë. Ndo shta për i ljodin, shpak e kam. Po, një sinjalizus.
e ka pak ma problem me shku me denoncu një rast kur bëhet fjalë për ministrën e ti dhe kryeministrin. Dhe me ndani se tash një ministrë ose një kryeministrë e mbanë në këthetrët e veta një pushtet tanë policisë edhe të hetuzve edhe të prokurorisë speciale edhe të gjithatë. Ja, me, largi e. Goti, për në nëjë qështu. Kemë nevoj mu pjekë si shështëni. Sidobos, kjo situatë që ka qenë më shëfësi shtetënore, në momentin që publikohet, a eshtë momenti ma indishë. E momenti kur vidhe në razëjmat shtetërore? Ne nuk kemi pas presim vetën tonë, edhe ja kemi publiku krejt botës. Momentin kur vidhe në razëjmat shtetërore, më falë, do të miru këta si sekret, kur vidhe në razëjmat shtetërore? Jo, i kanë zëjt gjithë kush merë, spjeru, kërkush sekretin. Organet kanë më marrë me atë punë. Organet e ndjekjes janë për atë punë. Se së marrën deri sa nuk dollë publikisht media? Por do? Se së marrën? I kanë kry disa veprimet vetat. Edhe kanë mshelë si rast? Po, nuk i kanë mshelë as një. Gjitha e në aktive. Mirë po, përgani nuk mundet një kapat shkopin kra dhe medal me i sulmu njerëzit. Gjithë shka ka fazën e vetë. Edhe realizohet ajo. A do të ftohet kryeministri Albin Kurti nga prokuroria speciale për këtë situatë? Aty vendos prokuroria, jol. Kjo vesh një vlerësim se ju jeni jurist dhe... Si vlerësim, nuk më mërme se kishtë me pasë do një efekt në kuptimin e ndryqimit zvërtetës materiale për arsyën se një kontrat është përgatit, është lidhë për me blini sasit malit. Dhe këtu më bërën gjithë shka. Cilat janë raportet tash të Ridvanit me Albin Kurti? Në kam ndryshu di shka mas kësaj, apo shkën Albin Kurti ma mërë buk? Absolut, nuk ka veç shkurt, po them, mediat edhe opozita, besa ka hisë shumë të malë aty. Me mediat, po ke merë sëtë shumë, po nuk të lijaj. Po së cili që marë pjesë në për emisionet ndryshme, e di cili prej analizëve ku ka venin edhe cili është detyre ati. Po flasë për gazetarë, të kanë venin me prezentu gjithë shka që ndonë këtë venë, e është ma te për kërë ndonë të tila vejpa. Kështë me qenë fatë shumë i madhë, si kur ata të ishin të angazhuar që në kuadrë të provizionet të tyre të njohtojnë edhe të informojnë publikun me të gjitha të vërtetat që në ndonë. Unë mëndaj që në rastin që po flasën për këtë rast, mëndaj që vidjen kanë për punë tjerë zakonëshme. Për t është shumë e rëndë se edhe Ridvan Muarebi është qytetari Republikës Kosovës. Apo shkën Albin Kurti? Absolutisht. Kësaj për këtë asaj që pëtët, zoti Albin Kurti nuk e di që ka qenë ndë një herë aty, se nuk shkaj kam kohë, vetëm kër kam takim zyrtarë, shkaj që për shahullë sot kohë drekës ka qenë pa uza, kemi shku, kemi nejtë. Se unë Ridvanin nuk e një përbes rastit. Po, ju kemë të regullë maherët që ju e një një matë. E vërtet. Janja familje, janja gjithë. Edhe tash kushin e kush del aty, edhe me siguri... Jo kushin, po flasën për kërë njësën. Së spaku i kumë po dy ambasadorë që kanë ardhë. Cilë të nëshin ata? A, për zotin nuk i nja. Kuj një uftë të pra që po të ambasadorë? Ambasadorë të shteteve. Aha. Se i kishin ata përfasu të ty në... Moskalo Albin Kurti ta kemë ose besnik bislimin nalt, atë jenë atë... Moskalo në ta kemë... Po mre, sikur kush edhe nacionalja që Ridvan Muaremi ka regullu e liftin këtë ashenësori special për Albin Kurtin. Po e lift ka qenë pej që qunë puna e objekt. E vërtet, por nuk është përdoru dhere sa... Po së është kështë përdoru asë njëherë. Jo nuk është përdoru. Po s'ka kry krime, ka shri drogë Albin Kurtin dhe Ridvan Muaremi. Ja, fletë për raportet të tyre që i ka. Ja, fletë për raportet. Po, zotin, mështë merë me ato gjana shumë banalet, thëmë, lirisht. Për zotin, po. Kjo fletë për raportet mes kryeministrit dhe një qytetari që me pas su përshi në rezervat shtetërore, që tash poftohet nga prokuroria speciale. Shko kur fa raportet, bre, ka qenë klient, praktikisht. As kanë hongër bashk, as kanë pi bashk. Po edhe pa qenë hongër, pa qenë pi, dy tjerë shtetas të Republikë të Kosovës. Edhe mirë ju bëmshin, pa qenë hongër. Qarë kjame e të kësetë atë? Absolut s'ka. Me rëndësi është, që nuk ka shkeret ligjës, s'ka shkeret normave, nuk ka shkeret interesi shtetëror. Nuk ka. Me që mëngojnë 600.000 euro vlire. Po, ju gjinë të radhë dhe atyre. Zotnia i ka lutë që dy herë. Këta atë ministrisë, ka thonë, Serbia nuk po lejën përshka ka vu embargo. Nuk po lejën me i transportu balën, nuk kam qyshit sjetë. Me i silë
ka Greqia, e Rum, kjo Bulgaria, mund kushton 3 fish mashtrejt audën, kështu që unë jëmë gjendje edhe mi e pagu edhe kamatën. Vetë është Poljaku për sakrificisht personi i cili i ka pranuar pagesat. Nuk po mundet me realizue, është në gjendje mi këthuj të olat në gjdo kohë. Këta nuk po dojnë. Po lypin malë. Unë të falëndërë shumë që ishe dhe emisionin frontal. E kemi zotur 15 minuta ma shumë se sa që është kuha emisionin frontal, po besoj që ka qenë interes edhe të shikuzve, besoj që kemi shikur të shka. Besoj se edhe opinioni e meriton që të njoftohet në njërë sa më objektive. Absolutisht. Falënderit shumë për tesën. Falënderit shumë, shikues të nderuar, këtu po japim fund për sot.